Përmesin ceremonie të veçantë ku merrin pjesë miqë, familjarë dhe të afërm, është përkujtuar 25 vjetori i varjes në Litari poetit Kuksian Hafzi Lela. Ceremonia u zhvillua në ambientet e Ministrisë së Kulturës dhe filloi me 1 minutë heshje në ndërim të figurës së shkrimtarit, i cili u flijua për hir të idealeve të tij. Ministri i Kulturës Visazhiti, dëshmitar okular i ekzekutimit makabër bërë nga sistemi komunist, e kujton atë ditë me detaje. E varën pas mesnatë 25 vjet më parë si sot, në orën 2 të natës. E lan të varur. Organizuan njerëzit, ti çonin, ta shikonin. Ata hunja, ata trekënsha të shtrëmbër, të shikoni emrin e tij të shkruar me gërma blu dhe fjalën armik me të zezë, edhe fjalët e tjera partia varë ata armikët me të kuqe. Çonin njerëzit për t'u lemerisur, këto ishin spektaklet, ky ishte teatri, ky ishte kultura e asaj kohe. Besim Drejgjoni, sekretari Unionit të dënuarve politik, sqaroi se figura e Hafzi Lelës është përjetësuar. Aktiviteti i tij letrar i shërbeu lirisë së shqiptarëve pavarësisht se kjo i kushtoi jetën. Un i kam vënë vetes për detyrë të ruaj nderin dhe dinjitetin tim si njeri, të ruaj pastërtinë e shpirtit dhe të zemrës dhe fytyrën të papërlime, ashtu si dje jashtë. Edhe sot të mbrena, të roj dhe të vdes njeri. Kjo ishte deklarata e poetit Hafzi Lela në sallën e gjyqit. Ndërsa gjatë ceremonisë u lexuan poezitë të cilat poeti i kishte shkruar gjatë kohës që kishte qëndruar në burgjet famkeqe të komunizmit shqiptar.